Rogert, duke nisur nga ky moment, ti duhet të shkosh në atë që quhet dhoma e reflektimit. Oh my God. Shumë keq, më dhim trupi, a kupton, po s'ka problem. S'kam qenë ndonjëherë në burg që ta dini. Hajt me e ba burgun me 2-3 veta të paktën, po jo vetëm, a kupton, vetëm të nuk shkallon në menç. Do jem ai që jam gjithmonë, gjithmonë, Zot malit, jo zot malit si miri. I bëj thirrje vllait madh, më lejnë 40 ditë këtu, të bëj Big Brotherin tim këtu vetëm, te dhoma xhunglës, ku mbizotron vetëm njëri, dhe ai është Rogerti, askush tjetër! Shpellor! O, këmysh! Shpellor! Selin, tallet me ty dhe turp e faqja zezë për grupin që ti përfaqëson. Këtu jam në një lojë, do i mys, do i gri, do i sakatoj. Po kështu me ofendime prapë si s'ke qenë apo? A je mirë tjerë? Lene mar vlla se ça jam unë jam të lujt menç po më lër rehat. Shiko ku përfundove o qyqi ti. Ty nuk du me jo. taku. Dil atje, qëndro si burrat jo. atje, jo. më jep dhe dorën kur të jo. vim atje jo. dhe më ul në gju dhe më kërko falje për këtë gjë. A do me dorën? Jo, s'prek asnjë. Banorin që kam lëndu më shumë janë dy, Selin dhe Stenaldoja. Vëllai i madh të jep mundësinë që sot të zgjedhësh ti tre banorë me të cilët dëshiron të zhvillosh biseda reflektimi. Emri i parë duhet të jetë Mali. Nuk ka vend për mendimin tim fare për diskutim me atë person. Emri i dytë është Selin. Përgjigja ime është Po. Edhe emri i tretë Stenaldoja. Rogertit në këtë shtëpi janë dhënë shanset 20-ta, unë nuk kam se jap shansin e 21. Mirë se erdhe, e disha se ti do pranosh. Dorën do ta jap. Ti je karakteri i njeriut që ti s'e ndryshon. Ty reflektimi nuk të bën punë. Ti do të pres kokën deri dhe s'do të shemi në finale. Nëse jam lojë me të lojë ti e hutë. Të lojën për të ndarë familje. Që ngec ka më në se kupton? Një ashtu jeti. Ti je një shpifës i shëmtuar. Që ti nuk e ke trimërinë për t'i mbajtur fjalët e tua. Edhe po u prishë jo, jo. Se unë prap vetëm po, luj. Ti je të përdor kunatën. DJ Gimbon. Edhe ti po të përdor. Unë them ato gjana që shumë shqiptarë kanë tabu. Te Selin, e vetmja person që mendova që do ishte suporti më i madh këtu. Pastaj Miri, Miri është Është lojtar shahu. Unë kam thanë gjithmonë për Stenaldon, është njeri i dhunshëm, aq. Juela duhet me ken finale se s'bën. O zot lutem. O zot lutem, shkojnë finale. Po s'kam harru unë ty, pa merak. Po jo, më ke harru. Jo. Cilët janë armiqtë kryesorë tuaj që po më i përmend tash, s'po të marr vesh. Kristi, Ina, Selin. Rogert, po e nis.